Platformen online. Sot është një ditë me borë dimën, kozaftoft, po e kena kjerën e duhun për dimën edhe për borë. Mercedesi, që është mrapa meje, është një Mercedes ML250 Bluetech 4-matic. Mercedesi, krejt e dina çfarë kjerë është. Është prodhim gjerman, shpesh herë cilësohet si kur baba i kjerëve për manaklit e Mercedesit, është kjo pik edhe nuk kena s'ka me vazhdu matutje. Unë nuk e kum posë në derin, deri sot me e vozit Mercedesin, po sot e kom momentin tam që kum e vozit, kum e vlerësua dhe kum e testu për juve. Karakteristikat apo dhonat e Mercedesit janë këto. Mercedes ML është tipi 250 Bluetech i prodhun vitin 2013. Mercedesi i ka 204 kuaj fuqi edhe prej 0 deri në 100 më rrim për 9 sekunda. Pesha e madhe prej 2085 kg e bën me kon anije, e bën me kon spaceship në asfalt. Mendes po pres me abu një vozitje për dizajnin e Mercedesit, nuk kam qka me full shumë, po duket shumë nice, po duket shumë bish. Kena me full edhe për interiorin e Mercedesit, edhe kena me abu test drive, edhe me pas qfar për shtyke për nalën Mercedesi në vozitje. Interiori i Mercedesit nuk len dëshira hapun mish. Karriket kures me një zhyrë të kaftë shumë kualitative, një kura është ashe përpunu me mirë edhe duket ashe mirë mrena, so që kom pak fjallë për me jonë përshkru. Krejt kroskoti, krejt kokpiti, navigacioni e ketë këto kanë mu po dhe ma mirë për të rëtullohem i nonën tjetër. Kam janë njësë mi u kalëzu për Mercedesin ML 250 Bluetech. Mercedesi 250 Bluetech duhet me tregu që është një pikjereve matë mira deri tash që i kom prezentu dhe i kom vozit. E kom pas një kërkes prej shendit në YouTube me abo një GLE prezentim. Shendit fatke që është komujt, po është presoj që Mercedesi ML kom e qenë diçka për ty që kim u knosht të e po. Konzula. Në gjithë shka që po shohim këtu, është një përpunim i jashtë zakon shumë. Karrika lëkurës, karrika elektronike, me shumë thymje. Timoni multifunksional, i shtjellun me lëkurë, jashtë zakon është i përshtatshëm për dorë. Ndrusi shpejtësive, është këtu. Këtu s'kemi ndrusi shpejtësive. Kjo është Mercedesi mrena. Kjo është motori e ML 250 Bluetech 4-matic. Qështu dukën 204 kuaj fuqi të ML-it Bluetech 250 4-matic. Kjo është përshtypja e vozitjes në ML 250 Bluetech 4-matic vidit prodhimit 2013. Qështu e thamë edhe ma herët që të është ndrusi shpejtësive. Edhe të shumë se shfar përshtype për në alën në vëzite e mili.
Për krejt gjipat që I kom vëzit gjithmonë, kom të regu që sa po të heshtë në gjepë mrena, është një përfaqem krejt tjetër I vëzitjes të shoferit që është ma naltë. E shëhë rrugën ma mirë, pasyret I ki matë mëvaja se në një kerë normal, edhe kjeri është jashtë zakonisht në krasim me një vetur I malë. Nuk kam shumë që ka me folë për përpunimin e materialeve mrena të shkurës, të kroskotit e gjithë qka tjetër. Ndryshe prej Tauregut, opelantarës që kemi pasin prezentim e kjera dhe tjera, Mercedes e koni përpunim shumë atë mirë. Krahasohet me X-Passion që e kemi pas, se është një kjerë luksës, është një gjip luksës, që është edhe për autostrada, edhe për rrugë fshia, edhe Mercedesin platformën e linjave të prodhume prej Mercedesit, Emilio është një prej Mercedesave ma të shite. E të regume dhe ma heret që Mercedesi I ka 204 kuaj fuqi, edhe... Po hetë që është zakonisht shpejt. Për 2085 kila, po hetë mirë, po hetë shpejt, është shumë stabil, komfori, lezeti I vozitjes në Mercedes është shumë jashtëzakonshëm. Nuk kam shumë që ka me shtu për Mercedesin që po e prezentojna. Shumë knajtësi me e vozit. 245 në krasim me 320 dhe 350 nuk jo në dhe shumë. Nuk e kemi nevojen me pas ma shumë fuqi, sepse turbina po sinkronizohet shumë me motorin. Ndrusi shpejtësive po ndronë shpejtësit aq bëtë dhe aq smooth, so që nuk po lënë dëshirë hapën kjerë me hecë ma shpejt. Definitivisht nëse je tip pak ma sportive dhe të pëlqenë kjerët, veturat pak ma të shpejta, ki me pas dëshirë me pas ma shumë kuaj fuqi, po për mu mjaftu shumë janë edhe 245 në Mercedes. Mercedesi e ka multitronic ndrusin e shpejtësive, I kemi levat edhe në timon, Sistemi multimedial mrena është jashtëzakonisht I mirë, edhe ekrani I navigacionit është shumë I mirë. Kjerri për vitin që e ka 2013 është shumë I pregaditur mirë edhe është shumë I rujtur. Sistemi multimedial I Mercedesit është diçka shumë I mirë. Zërimi është buf, është perfekt. Une e pata një ditë shumë të bukur dhe shumë të mirë të e vozit Mercedesit. Ka që kisha soj rodhe, soj përket Mercedesit ML250 Bluetech 4Matic 2013. Deri herën tjetër, shok, shofera, rrumë për radarit, mos harroni Test Drive KS, mi apo subscribe në YouTube, me na njek në Facebook Test Drive KS, edhe në Instagram gjithashtu. Deri herën tjetër, të ngë miru pofshim, rrunë mos bëni ndeshje.